Një nga patriotët dhe figurat e shquara në qytetin e Lushnjës, Sheh Ibrahim Karbunara, është përkujtuar këtë të shtunë në ceremoninë e promovimit të librit monografik Martir i Lirisë dhe Dinjitetit. Në libër është shkruar jeta dhe veprimtaria e Sheh Ibrahim Karbunarës, ndërsa mbesa e tij kujton me slotësh vuajtjet e kaluara në kohën e komunizmit. Sheh Karbunarën e kam hyrë baban e babait. Ndihem e nderuar që po mderoj gjyshin. Çfarë të them, jemi të shumë të... Kemi vuajtur shumë, kemi hequr shumë, po shqyrë Zotit që po shikojmë këtë ditë që po vlerësoj gjyshin jonë. Por kush është Sheh Ibrahim Karbunara? Për figurën e tij dhe atë se çfarë ka dhënë për vendin, shkrimtari Andrea Liko dhe Niko Ferra thonë se e ka hedhur në librin e botuar së fundmi. Është patjetër një nga figurat më të ndritura, jo vetëm të Lushnjës dhe të Muzeqes, por dhe të Shqipërisë. Një njeri i diplomuar në disa shkollat larta në lindje dhe në perëndim. Kemi të bëjmë me një njeri që e zhvendosën në krye televizijeve shqiptare që në vitin 1906-1911 është jo vetëm ngritës i flamurit kombëtar më 27 nëntor 1912 në Lushnjë, por dhe përshëndetësi. Ty kemi futur të gjitha të dhënët që flasin për Sheh Ibrahim Karbunarën, duke i filluar me aktivitetin e tij politik, duke i filluar me Kongresin e Lushnjës, që edhe ai ka dhënë një kontribut shumë të madh, por jo vetëm me Kongresin, por edhe për periudhën e pas Kongresit. Dhe pjesën që atit i është mohuar, që është pjesa e luftës antifashiste. Kanë kaluar mbi 70 vjet dhe ende nuk dihen ku janë neshtrat e këtij patrioti. Ai është fushkatuar së bashku me djalin e tij dhe 47 persona të tjerë që mendonin ndryshe nga politika komuniste e kohës.